Po pse nga po themi nga puna juaj e përditshme dhe nga vëzhgimet tuaja e përditshme, pse shqiptarët, pse qytetarët shqiptarë nuk kanë një kujdes për shëndetin e dhëmbëve tyre dhe pse e kanë frikë dentistin? Dentisti është un kam shumë respekt për profesionin e nderuar të dentistit, po përgjithsisht është krijuar ideja sikur është një vend i frikshëm, kur shkon te dentisti shkon në një vend të frikshëm. Edhe për fëmijët është rrjur se çova te dentisti ka qenë dikur, kishim një dentist në Astritin që ishte i tmerrshëm. Dhe edhe un personalisht në fillim pasi u rrita pak më tej, mendoja që dentisti është një vend i frikshëm. Pse është krijuar kjo ide? Dhe a ka ndikuar kjo që shqiptarët të mos shkojnë shumë shpesh te dentisti? Geneza e problemit mund lidhet edhe me trajtimet e fëmijës. Unë në raportin e OBSH-s dhe raportimet që ka dhënë shteti shqiptar lidhje me situatën e përgjithshme të smundjeve orale, vura re që përqindjen më të madhe ne në Shqipëri të problemeve i kemi me karjesin e dhëmbëve të përkohshëm ose atyre që u themi në gjuhën e përditshme dhëmbëve të qumshtit. Mendoj që problemi i frikës ndaj dentistit lidhet edhe me këtë pjesë. Lidhet më shumë me frikën e dentistit apo me mungesë të informacionit, edhe me mungesë të Shkaqet, do të thënë, sigurisht edhe mungesa e informacionit ka pjesën e vet, ndërsa për sa i përket frikës të dentistit, unë mendoj që në Shqipëri kemi numër të kufizuar të dentistëve pediatrik ose të petodontëve që u themi ndryshe. Dhe përjedhoj shumica e fëmijëve trajtohen tek dentistët e thjeshtë, jo tek specialisti i përkatës. Dhe shpesh herë shoqërohen edhe me trajtime traumatike që fatkeqësisht i shoqërojnë gjatë gjithë jetës. Kjo mendoj që është një ndër problemet. Ndërsa shpeshësia e karjesit në moshat pediatrike, mendoj që lidhet me mënyrën e të ushqyerit. Me keq ushqyer. Keq ushqyerja, dieta e pasur me karbohidrate ose sheqerna, fatkeqësisht akoma vazhdoj shikoj prindër që ushqejnë fëmijët me biberon me lëngje me përmbajtje të lartë sheqeri, me lëngje me përmbajtje të lartë aciditetesh.